Propozimi i parë i Ramës, zoti Andoni, po e filloj me ju, u bë gjatë ditës së djeshme dhe patëm një Twitter të zotit Basha që pati një refuzim. Ai propozim që u bën nga zoti Rama u duk na riktheu në mendje, në fakt dhe kështu ndodh sa herë rikthehet një situatë e tillë që të kujton në marrëveshjen e 17 majit. Pati një refuzim kategorik në Twitter nga ana e zotit Basha dhe ndërkohë mesazhi i zotit Rama është përsëritur para ditën e sotme në takimet elektorale, por edhe ky qëndrim i pasdites. Si mund ta konsiderojmë këtë situatë? Është strategji e ditëve të fundit apo? E para që duhet ju them është një lloj shkarkimi i ideve që kanë. Gjë që më ka shqetësuar, domethënë në këtë fushatë është që ka një rreshtje të ideve. Ka rreshtur shumë shpejt megjithëse ky vit I dha mundësi që mund të elaboroni gjëra shumë interesante për vendin tonë. Dhe kjo ishte në tregun e këtyre të themi ideve të reja, por personalisht këtë ide kam parë që pare një vit e gjysë, vetë kam bërë një shkrim që kam sqaruar, që është e mundur afrimi, por të jemi të sinqertë, që të bëhet një afrimi tillë, mom duket nuk është I sinqertë fillimisht nga zoti Rama, dhe është një lloj paqartësie edhe nga zoti Basha. Për një arsye të thjeshtë, përpara vendimeve të tilla, përpara arsyeve të tilla, parashtrohet një platformë, sepse kjo nuk bëhet thjesht në këtë lloj mënyre. Dhe diçka tjetër, në një farë mënyre, ky lloj ligjërimi zotit Rama dhe po ashtu dhe sjellja e zotit Basha tregojnë që brenda partive nuk ekziston më fare kjo demokracia e brendshme, sepse të parashtrosh ide të tilla duhet marrësh mendime forumesh. Dhe prandaj duhet të kthehem tek ajo që thash në fillim, është thjesht një ide më shumë në tregun atyre ideve të vërteta për zhvillimin e vendit që nuk erdhën.